kokrë breshit ishte sa një kumbull. Edhe shtiu rrushën për tokë, mollët i shtiu. Stuhia e erës dhe e breshërit që zgjati 30 minuta shkaktoi dëme të mëdha në bujqësi në zonën e Malishit. Në fshatin Bregas shiu shkaktoi dëme të mëdha në pemtore, vreshtari dhe kultura të tjera bujqësore sezonale. Banorët thonë se më shumë se 80% e prodhimit në kopshtet e tyre është dëmtuar në mënyrë të parikuperueshme. Breshëri shkatroi investimin në bujqësi, vetmi burime të cilin banorët e kësaj zone sigurojnë jetesën. Po çfarë dëmje nuk ka bërë këtu, më i mori më qafë tër njerëzit më. Tër fshatarët mbaruan fare. Fruta perime njëri mbaruan fare. Me moll, me rrush, i per ka domate të tëra. 80-90% mbaroi fare. Hiç çfarë presim ndim nga shteti. Se këta pyesin e shumë për ndim këta. Dëmtim të vreshtit këtu të rrushit. Tashi rrushi nuk bëhet më. Tashi o do hajë do hidhet. Rrushin 50%. S'ka rakis i vjet, s'ka rakis i vjet. Nga bashkia e Malishit konfirmojnë se grupet e punës kanë zbritur në terren për të vlerësuar dëmet e shkaktuara nga breshëri së dielës.